Gjykata e Pretorias dënon Oscar Pistoriusin për vrasje nga pakujdesia, duke rrëzuar pretendimin e prokurorisë për vrasje me paramendim të të dashurës së tij më 14 shkurt të vitit 2013. Vendimi është dhënë nga trupa e gjykatësve e kryesuar nga Tokozil Masipa. Atleti afrikano-jugor rrezikon 7 deri në 10 vjet burg, duke I shpëtuar kështu dënimit me minimumin 25 vjet burg të kërkuar nga prokurori I çështjes. Trupa gjykuese rrëzoi akuzën për vrasje me paramendim, duke thënë se prokurorët nuk kanë arritur ta vërtetojnë dot atë. Gjykatësia rrëzoi më herët edhe pretendimet e palës mbrojtëse se Pistorius ishte në pamundësi fizike për të kryer vrasjen. Atleti Pistorius, fitues I medaljes së art në lojrat paraolimpike, Londër 2012, vrau të dashurën e tij në 14 shkurt të vitit të kaluar. Në dëshmi dhe ti, 27 vjeçari, pranoi vrasjen por mohoi ta ketë kryer atë qëllimisht. Ai than se kishte ngatruar atë me një ajdut, pasi e dashura kishte hyrë në shtëpi fsheurazi ditën e Shën Valentinit për t'i bërë atij një surprizë.